Krye opozitari Lulzim Basha ishte në qytetin e Kavajës ku ftesën e kishte të drejtë për drejtë për të gjithë qytetarët që nuk duan të drejtohen nga kriminalët e në këtë rast kreu i PD-s foli direkt për kryebashkiakun Elvis Roshi. Sipas Bashës, kryeministrit i duhet Elvis Roshi pasi i trembet votës e lirë dhe e gjykimit me vot nga populli i Kavajës. Por kjo nuk do të vazhdojë, tha Basha, i cili ftoi qytetarët që me 18 shkurt në orën 12 ti bashkohen protestës masive, pasi kjo është koha e qytetarëve dhe momenti kur pushteti do t'u kthehet atyre. Populli Kavajës i përçmon ata që i veshën Kavajës imazhin e përdhunusit dhe trafikantit drogës. Është populli që vrau frikën i pari, është populli që ungriti pari për liri e demokraci. Qytetarët e Kavajës janë qytetarë fisnik dhe kur nuk mund pranojnë. Një qeveri që e ka lidhur fatin e vetë me fatin e banditve si Elvis Roshi, i cili sot përkundër ligjit vazhdon të ushtroj funksionet e kryetarit bashkis. Që i duhet Edi Ramës, Elvis Roshi? I duhet sepse i trembet votës e lirët ndeshme, sepse i trembet gjykimit me vot nga populli Kavajës, i trembet gjykimit me vot nga qytetarët e Shqipërisë. Por në kohën që krye opozitari Lulzim Basha po fliste për Elvis Roshin, një mbështetës i kjo ditë fundit e ka ftuar kreun e PD-s që të shohë se çfarë ka bërë Elvis Roshi për Kavajën, duke shënuar në këtë mënyrë një incident në këtë takim të Bashës me qytetarët e Kavajës. Pa Edi Ramën nuk ka Elvis Rosh. Pa Elvis Roshin nuk ka Edi Ramë. Ndaj, sot jemi të gjithë bashkë këtu. Jemi të gjithë bashkë këtu. Jemi të gjithë bashkë këtu. Për t'i thënë të gjithë qytetarëve të Kavajës, se kjo nuk është betejë vetëm e një partie politike. Kreu i PD-s vijon takimet intensive në çdo qytet të Shqipërisë, jo vetëm me qytetarët, por edhe me strukturat e PD-s, duke i ftuar ata që t'i bashkohen protestës masive të 18 shkurtit.